Të rishikuar së ndëruar mirë mbrëma, jeni me edicionin qëndror të lajmeve këtu në Radio Televizionin Preshevë, fillimisht u informoj me ngjarje dhe aktualitetet ditore. Rrëzohet një avion ushtarak i Serbisë. Të rinë nga OJQ kërkot të drejtën tënde morën pjesë samitin evropian për të rinë në Zagreb. Basia lokale Bushtran organizon turniri memorial tradicional në futbol vogël, Berat sa Qipi. Një avion ushtarak i Serbisë është rrëzuar sot në mëngjes. Agjencia Serbe e lajmeve B92 raporton se i ka rënë afër Kovacicës. Një avion ushtarak i Serbisë është rrëzuar sot në mëngjes. Agjencia Serbe e lajmeve B92 raporton se i ka rënë afër Kovacicës. Avioni rrëzuar ushtarak i Serbisë ishte i tipit Super Galeb G4. Raportohet se piloti dhe ndihmësi i tij janë katapultuar. Ju rikthehemi ngjarjeve në vend. Të rinë nga organizata jo qeveritare kërkot të drejtën tënde morën pjesë në samitin evropian për të rinë në qytetin e Zagrebit të Kroacisë. Është hera e dytë që komunën e Preshevës e përfaqësojnë në këtë samit të rinë vendës, të cilët me mjete vetanake ishin pjesë e këtij eventi. Këtë e kanë konfirmuar sot në programin e paraditës Abdurrahim Bajrami, Said Nuhiu dhe Sadri Aliu. Ako më pare, dim se keni qenë pjesë e samitit evropian në Zagreb të Kroacisë, është hera e dy që jeni pjesë e këti samitit dhe për gjithë të rishikuesit tanë është më rëndësi të dim se qëfar ka qenë esenca e pjesëmarrjes në samitin fjallë? Është hera e dytë për ne si organizatë jemi pjesëmarrës një samit evropian në Kroaci, e cila më bajtë në vendin e Zagrebit. E mira e këtin samitit është që tim ledhë mbi 2003 dhe mbi 400 nga gjithë bota, ku qëllimi kryesor është që ti nxisë të rritë edhe nga ligjerus ndryshë me pozitat larta, dhe mund të frimzohen të rritë për të arritë diçka në këtë jetë. Po, edhe ju keni qenë pjesë e samitit dhe qëfar do thotë kjo për juve? Faleminderit edhe njëherë për ftesën, një përgjigje për emisionin. Atëherë, lidhja e samitit është një mundësi shumë e mirë, sidomos për të rinj. Shpresoj që çdo i ri TV mësia që të marrë pjesë atje, ku tema ka qenë pra për teknologi, inovacion dhe ndërmarsi, gjithashtu për edhe marrë dhe një ndërkomtare. Kemi marrë pjesë unë, Adi dhe Sadrio, kemi kalua shumë mirë, kemi shkëmbyer eksperienca me shumë kulturat ndryshme atje, sidomos dhe me delegacionin nga Shqipëria dhe nga Kosova. Kemi qenë në harmoni me ta tanë gjatë gjithë kohës. Shëtitje kemi pasu në për qytet pas ligjerata, në për ligjerata në kanë treguar për sukseset hapat e tyre njerës shumë të sukseshëm në karierë, ka pasu edhe ligjerues nga Kosova, në të cilin kanë marë pjesë aty, me të vërtet javlen për qytet ri që të marë pjesë atje. Po, për ju, Sadri, qëfar do thot pjesëmarje në samitin e Zagrebit? Atëherë, Lip Summit-i ka qenë për ne një eksperiencë shumë e mirë, pasi që kemi qenë edhe herën e parë dhe tani në 2018 herën e dytë. Në këtë summit kanë marrë pjesë 40 shtete, nga këto 40 shtete gjithsej 3.000 të rinë dhe më shumë ishin lajmëruar, sepse kishte pas interesim shumë nga të rinë. Do më thënë, ky Lip Summit-i ndërton ura bashkëpunimin ndërmjet njerëzve me kultura ndryshme, të rinjve internacional, e kështu me radhë. Çfarë keni fituar nga ky samit sipas juve? Nga ky samit kemi fituar dije dhe saj nga teknologjia, inovacioni, media, sipërmarrja. Domethënë kanë qenë 60 folës. Gjithsej nga këta 60 folës, domethënë ligjerus, dy ishin shqiptar nga Kosova, Lejtim Berisha dhe Jush tjetër, që kemi marrë besoj shumë informata edhe nga Komisioni Evropian, e kështu me ra. Po, Adis, sa e një të knaqër ju me pjesëmarrjen në këtë samit? Po, dihet se një samit, tjesh pjesëmarrës në një samit Evropian, dhe më thonë, përfiton shumë edhe vetë si individ edhe, dhe më thonë, i zhvillon edhe profesionalisht, po edhe personalisht. E mira këti në samitit është se sot në tritë jemi të pajisur me certifikata,
certifikata cilë dhe më thonë i njef e gjithë Evropa. Edhe pas kësaj dhe më thonë kemi njoftu njerës tri, ku ne jemi në kontakt dhe besojmë që tanë më të realizojmë shumë projektet ndaja cilët kam e qenë dobi të komunës tonë. Përveç numrit madh të personaliteteve dhe politikanëve në Republikën e Kosovës, në listën e organizatës Syri i Popullit, ka pasur edhe 5 deri në 6 persona nga Republika e Maqedonisë dhe 3 deri në 4 persona nga Lugina e Preshevës. Këtë e pohon në një deklaratë për media ish politikani Azem Vllasi, ndaj të cilët kreu atentat pas suksesshëm Murat Jashari me prejardhje nga Kumanova, që njihet edhe si kreu i organizatës. Përveç që numrit madh personaliteteve dhe politikanëve në Kosovë në listën organizatës Syri i Popullit, ka pas edhe 5 deri në 6 persona nga Maqedonia, si edhe 3 deri në 4 nga Lugina e Preshevës. Këtë e pohon ish politikani Azem Vllasi, ndaj të cilit kreun atentat pas suksesshëm Murat Jashari me prejardhje nga Kumanova, që njihet edhe si kreu i organizatës. Deklaratën e tij për emisionin Indox, Vllasi thotë se i është zgjedhur caku i parë për ekzekutim, për shkak se është llogaritur si cak më i lehtë për likuidi. Organizatat e tilla pjesë strategjisë e kanë që tentimi i parë të jetë i suksesshëm. Mua me siguri më kanë zgjedhur për shkak se kanë ditur se nuk jam zyrtar, nuk kam sigurim dhe qasja deri te zyrja ime është e lehtë, thot Vllasi, duke sqaruar shkaqet sepse u tentua që ai të likuidohet i pari. Në qytetin e Bujanocit do zhvillohet festivali ndërkombëtar i basketbollit të vogël me moton të ruajmë fëmijët, që parashihet organizohet më datë 21 dhe 22 prill. Në Bujanos do zhvillohet festivali ndërkombëtar i basketbollit vogël me moton të ruajmë fëmijët dhe parashihet më 21 dhe 22 prill që të organizohet ky event sportiv. Nenad Stajić, organizator dhe kryetari i klubit OKK Play 017 në Bujanos, ka thënë për portalin në gjuhën serbe se në këtë manifestim janë lajmëruar deri më tani 14 klube me afro 500 pjesëmarrës. Sipas këtij pjesëmarrës do të jenë fëmijë lindur në vitin 2005 dhe 2006, ndërsa pavarësisht rezultatit fitues janë të gjithë. Lojra do të organizohen në qendrën sportive Rinia dhe në shkollën fillore Branko Radičević në Bujanoc, ndërsa ky aktivitet përkrahet financiarisht nga ambasada Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Beograd. Kemi edhe një informacion që ka të bëjë me sferën e sportit. Basia lokale Bushtran organizon turnirin memorial tradicional në futboll të vogël Berat Saçipi. Turniri organizohet më datë 1 dhe 2 maj. Turnir memorial tradicional futbol vogël Berat Saçipi. Basia lokale Goli Midol, prej datës 1 maj 2018 deri më 2 maj 2018, organizon turnirin memorial tradicional futbol vogël Berat Saçipi. Paraqitja bëhet deri më 30 prill vitit 2018, ku në ora 20 do të bëhet tërheqja e shortit. Turniri fillon më 1 maj 2018 në ora 11. Paraqitja ekipit i ka 10 lojtar, kurse loja luhet 4+1. Pagesa e ekipit kushton 2000 dinar. Vendi i pari, 2 dhe i 3 do të shpërblen me medalje, kupa dhe para. Ju mirpresim, Këshilli i Rinis. Vazhdim të nderuar teleshikues, shohim se cilat janë lajmet kryesore nga rajoni. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Nismës Jakup Krasniqi ka reaguar lidhur me përplasjet mes Brukselit dhe Beogradit për themelimin e Asociacionit Komunave me Shumicë Serbe në Kosovë. Krasniqi përmes një postimi në Facebook ka thënë se reagimet e Beogradit dëshmojnë se Serbia po kërkon hise të madhe në Kosovë. Reagimet që vijnë nga Beogradi, sidomos nga kryetari i Serbisë Vučići, është më shumë se e qartë se politika zyrtare serbe është duke kërkuar hise më të madhe në Kosovë, pra ata nuk e kanë hallin për drejtat dhe liritë avancuara qytetarëve serb në Kosovë, ata po duan Republikë Serbe ose ndarjet Kosovës. Prandaj Vučići i reagon Brukseli duke thënë le na tregoj BE-a se ku thot në marrëveshje që duhet formohet sipas ligjeve në Kosovë, ka shkruar ai. Shefi diplomacisë së Maqedonisë Nikola Dimitrov shpreson përparim drejt zgjidhjes së çështjes së emrit pas vizitës homologut të tij grek Nikos Kocias. Siç është raportuar tashmë, takimi Dimitrov-Kocias do të mbahet në qytetin turistik të Ohrit. Dimitrov thotë se bisedimet janë të rënda, por pret bisedime themeltare, duke u shprehur se shpreson në përparim. Diplomati i Maqedonisë shpreh se dy shtetet sinjalizojnë një proces ndërlikuar, duke përmbyllur se janë përqendruar maksimalisht në drejtim zgjidhjes së çështjes së emrit.
Përfaqësuesi e Bankës Botërore në Shqipëri, Mariam Salim, deklaroi sot se pagesat janë nevojshme për mirëmbajtjen e rrugës. Konferencën përshtyp ku u prezantuar raporti 13 ekonomik dhe rajonal, duke u përgjigjë interesit gazetarëve lidhur me tarifën rrugën e kombit, Salim theksoi se siç jeni ndjeni përse i takon tarifës e rrugës IFC-ja, është antare e grupit Bankës Botërore. Me kërkesë të qeverisë shqiptare, ka qenë një nga kryekshilluesit e studimit që kanë paraprirë ky projekt i gjatë. Sipas studimeve përkatëse është analizuar me shumë kujdes edhe niveli i tarifës i pagesës së rrugës. Këto janë përputhje me mesatarën e rajonit dhe këshillimi është bërë nga kjo tarifë e rrugës që mblidhet në një pikë të vetme të rrugës, në nënvizon Salim. Monitorimi ju ftoj për qiellin për parashikimin e motit për ditën e nesërme. Ju rikujtojmë edhe një herë tema që kemi përzgjedhur për këtë edicion informativ. Rrëzohet një avion ushtarak i Serbisë. Të rinë nga OJQ kërkot të drejtën tënde morën pjesë samitin evropian për të rinë në Zagreb. Bashkia lokale Bushtran organizon turniri memorial tradicional në futboll vogël Berat Saçipi. Të nderuar të rishikues, ishte kjo e tërë se përket edicionit qendror të lajmeve për ditën e sotme. Unë juftoj që qëndroni edhe më tutje me programin ton deri në ora 22. Miru pafshim.